Avokat, po ato takimin ose mbledhjen të disa ambasadorëve të po themi Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Ballkan, përfshirë ato të Greqisë, të Italisë, në një jat ku ishte dhe vëllai i kryeministrit zoti Olsi Rama, e patë si si video? Jo, nuk e kam parë, se s'kam ku ta shoh, po se nuk më kanë postuar ju, do t'ju lutem në parantezë kjo, në të ardhmen, të më dërgoni materiale video dhe më thashë çfarë ju bien ju në dorë, që unë t'i shikoj dhe pastaj të komentoj për to. Tani unë flas uh, me flas si thua teorikisht se çfarë po bëhet. Ë uh, atë ajo mbledhje e, e këtyre ambasadorëve që po habitem pse nuk vjen gjenerali që është që është emëruar ambasador në Shqipëri, pse nuk po vjen? Ç'e pengon? Sepse ai edhe firmën e presidentit e ka marrë, sepse kemi një shpresë, kemi një shpresë që Amerika t'i vërë gjërat nëpër vende dhe t'u tregojë vendin të gjithë këtyre antishqiptarëve sërbë, grekë, çifutë dhe kushdo që jetë, që janë. Megjithatë, nuk e dim ç'është nuk e dim çfarë është biseduar atje, nuk e dim se ata nuk i thonë kurrë këto, ashtu sikurse nuk thonë kurrë mbledhjet e klubit të Bilderbergut, se çfarë bëjnë e çfarë nuk bëjnë, ata mblidhen një herë në vit, marrin vendime dhe vendimet e tyre që marrin atë që marrin atë ditë që mblidhen i shikojmë të realizuara mbas disa vjetësh. Kështu që nuk di, nuk kam nuk kam mendim se se çfarë mund të kenë biseduar. Sigurisht antishqiptar një, sigurisht. Bëre mirë që më bëre, më njoftove për këtë të ashtuquajtur, për këtë darkë që paskan bërë bashkë ata të dy. Ajo është një darkë që e bën Edi Rama me urdhër, me urdhër, jo, nga Illuminati, nga masonët dhe nga gjithë armiqtë e betuar të kombit shqiptar. Çfarë përfaqëson George Sorosi që vjen këtu i bi, Alex Sorosi që vjen këtu? Nuk mund të na e thotë ky që që po merr në qafë një popull të tërë dhe do që ta fusi se s'bën luftë civile? Askënd. Ai është një ai është një hiç, një askush, një njeri pa asnjë lloj personaliteti që ta njofi bota, ta ta vlerësojnë qoftë diplomatët, qoftë politikanët, qoftë kushdo që të jetë. Pra, Edi Rama na thotë neve me atë që bën, që shikoni se mua s'keni ç'më bëni se unë kam mik këtë dhe ky është miku im dhe do bëj atë, do bëjmë ato që duam neve. Praktikisht zotëri situata ka arritur në një nivel të tillë që ne duhet me çdo kusht t'i dalim zot vendit me të gjitha mjetet. Po e theksoj. Avokat, po çfarë mund ta ketë shtyrë zotin Rama të ketë takuar Alex Sorosin dhe pse vjen ky takim në një kohë kur dihet që le të themi Soros është në kundërshti shumë më të madhe me Donald Trumpin e ndërkohë që Rama duket se ka filluar një lloj miqësie me Donald Trumpin. Sikur nuk më duket në kundërshti aq të madhe Trumpi me me Sorosin, jo. Nuk më duket aq, nuk më duken aq në kundër. Se të dini një gjë, në diplomacinë botërore dhe në politikën botërore, kurrë mos beso atë që shikon dhe dëgjon. Beso ato që mendon ti se ndodhin pas tyre, pas kuintave. Pra, të tjera gjëra thonë nëpër deklarime, nëpër fjalime, nëpër intervista dhe të tjera gjëra bëjnë në fakt, në realitet. Kështu që nuk e shoh unë Trumpit të jenë Trumpit të jetë kundër Sorosit, nuk e shoh. Po të ishte ashtu, nuk do kishte guxim as ta të kthente sytë Alex Sorosi nga Shqipëria, jo më të vinte këtu dhe të bënte ligjin në Shqipëri, por nuk është vetëm ai. Ai është ajo është marioneta e e hebrejve e Çifutistanit. Avokat, ditën e sotme ka pasur një mbledhje të kryetarëve të bashkisë nga kryeministri Edi Rama në Kuç të Vlorës. Si e shikoni këtë mbledhje dhe sidomos kjo mbledhje pas disa protestave që kanë ndodhur në disa bashki Në, në lidhur me Kuç, në Kuç të Vlorës ka ardhur kryeministri dhe s'e dija unë, po ç'më ke bërë më burrë dheut. Po ja ku e kisha 10 minuta me makinë. Oh, bo, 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 bo. A sa mirë do ishte të isha ndodhur atje. Pse, Nëse. çfarë mendoni për këtë për këtë lloj takimi dhe besoni që po i del situata nga duart zotit Rama me disa bashki të cilët e kanë kundërshtuar reformën territoriale? Shiko, kundërshtimi i bashkive ose i nëpunësve të bashkisë, bashkive me të të qeverisura ose të emëruara nga partia e Edi Ramës, është një ogur i mirë që shqiptarët, edhe pse janë socialistë, edhe pse janë të emëruar nga ky pushtet, i thanë stop deri këtu, më tutje nuk të lëmë të shkosh. Shpresoj që këtë shembull ta ndjekin të tërë, të tëra bashkitë, 16 sa janë, sepse ajo është një dënim me vdekje i popullit shqiptar, një dënim me vdekje i këtyre i popullsive të këtyre të këtyre popullsisë së këtyre bashkive, se ka arritur deri atje sa të kërkojë të eliminojë bashkinë e Konispolit, duke i lënë dorë të lirë komplet 100% grekëve. Unë duhet t'ju vë në dijeni juve se para disa ditësh në Sopik të Gjirokastrës, Pogonit, ka ardhur një greko-amerikan, një ultranacionalist shovinist nga ata të agimit të artë, antishqiptar i betuar, dhe ka mbajtur dhe fjalim atje, sepse e kishin bërë ata, i kishin dhënë atë titullin qytetar nderi, nuk e di se si qe puna, dhe i kishin bërë dhe, dhe bust për së gjalli. Dhe ai deklaroi as më shumë as më pak, ne këtu tha jemi në tokë greke. Qartësisht, saktësisht dhe nga Bashkia e Gjirokastrës askush nuk u ndie. Nga Partia Socialiste e Gjirokastrës askush nuk u ndie. Nga policia jo, nga policia kufitare jo, nga prokuroria jo, askush nuk u ndie. Pra, praktikisht i kanë lënë dorë të lirë grekut në jug. Ndaj situata është është bërë është situatë emergjente që duhet të qërohet Edi Rama nga pushteti një orë më parë dhe duke u qëruar ai edhe falangat e tij që ka futur në parlament, Shqipëria do shpëtojë. Ndaj unë prapë i bëj thirrje protestuesve që dalin atje, të mos dalin të këndojnë këngën e Edi Ramës, por të dalin dhe të rrëmbejnë çfarë kanë në dorë, çfarë çfarë munden dhe ta nxjerrin nga zyrat qoftë Edi Ramën, qoftë ata bastard që quhen deputet në, në parlamentin shqiptar. Ku është presidenti? Presidenti ku është? Është i gjallë? O zoti president, a je për mbrojtjen e tërësisë tokësore shqiptare? Përse më vjen një shovinisti grek, një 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 këngëtar që pseudo këngëtar në fakt, një Sava Siatras dhe del atje dhe këndon këngët e Delvinës që do t'i marrim edhe Sarandën edhe Tepelenën edhe Vlorën. Dhe ai ka të drejtë, në vend që të shpallet non grata aty në Shqipëri, ai të mos hyjë në Shqipëri, domethënë ai vjen edhe bën dhe fjalime këtu. Pra, dil zoti president, dil. Dil o burrë se nuk të bën gjë Edi Rama, nuk të vret. Dil se ke, po të dalësh do kesh mbështetjen e gjithë popullit dhe do bësh histori, ndryshe kështu do mbetesh i turpëruar në histori, ta thotë Zaçe Islami, mbaj mend këtë. Avokat, keni shpresa se me ardhjen e ambasadorit të ri amerikan diçka mund të ndryshohet? E kam një shpresë të vakët, mos them nuk kam shpresë fare, e kam një shpresë të vakët. Ë, megjithatë, nga që jemi zhgënjyer me dhjetra herë, nga që ambasadorët amerikanë të këtyre 30 viteve na kanë shkelur, na kanë tallur, na kanë tradhtuar, nuk kanë zbatuar ose nuk kanë ndjekur një politikë në interes të popullit dhe të kombit shqiptar, kam pretendimet e mia, kam dyshimet e mia. Avokat duhet të pyes lidhur me një vendim të AKU-së që ka ndaluar mishin e Brazilit që të futet në Shqipëri. A është ky një vendim i vonuar? Ai është një vendim që mbasi e ka, mbasi janë sëmurur gjysmë e popullsisë së Shqipërisë, për të mos thënë me shumta tre të katërtat. U kujtuan ta bllokojnë. Në fakt, ne shqiptarët i ka, sidomos sallamet njëherë, janë prodhuar me ushqim me mish brazilian të kalbur, jashtë standardit të, që i ka sëmurur shqiptarët dhe po vazhdon t'i sëmurë, plus kimikateve të tjera që fusin nëpër sallamerit. Pra, Sa avokat, po e dallojmë me që sallamet janë prodhuar me këtë mish, pra, si ta dallojmë? E thjesht fare. Një pyetje, sa lek bën një kile mish në pazar në treg? Të lutem. Bën mund të ma thuash ose mund të mos ma thuash, po ta them unë meqë të thua ti. 12.000 lek, 13.000 lek. 13.000 lek. Po një kile sallam më i miri, sa lek kushton? Pse di 5 6 6000 lek, 7000 lek. 6000 lek. Atëherë si shpjegohet që 6000 lek neto tul e, sallam me me tul neto bën një kile bën 6000 lek, ndërsa një kile mish që është me gjithë kocka bën 13000 lek, 14000 lek. Ku e gjetën mishin që e bën e, që u del me këtë kosto kaq të lirë? Se bën llogaritjen, unë aritmetikën e dim të tërë. Mishi 13-14 mijë lekë është me 14 në fakt saktësisht. Mishi i viçit është me 14 mijë, sallami është me 6 mijë maksimumi, maksimumi 7 mijë lekë. Atëherë ky sallam me çfarë bëhet or zotëri? Bëhet me mish apo me çfarë bëhet? Kaq e thjeshtë është. AKU-ja shyqyr që u kujtua, shyqyr që u kujtua, po e ka flak kashte, po ta them unë, mashtrojnë dhe gënjejnë, mish nga Brazili do vijë sa të duash sa kohë që është Edi Rama në fuqi. Është mashtrim. Avokat, sa të sigurt janë shqiptarët me ushqime që hanë? Zero. I mbron Perëndia deri tani, i mbron Zoti. Është gjysma e grave dhe vajzave të Shqipërisë që janë prekur nga tiroidja Hashimoto. Fenomeni që në para 90-ës mund të kishte një në 100.000 gra ose vajza. Tani janë me, me qindra, me mijëra të sëmura me Hashimoto. Shkoni shikoni statistikat e spitaleve dhe të ambulancave. Dhe kjo nga nga ai ushqim, nga ato ushqime që na sjellin aty. Për të mos thënë pastaj miellin e grurit e qumështin e dreqet bira që na vjen nga Serbia të tëra të infektuara dhe të tëra qëllimisht të kontaminuara me qëllim që të na vrasin. E harruat që s'kishin sjell, që kishin sjell qumësht pluhur nga Kina, Serbia kishte marrë qumësht pluhur nga Kina dhe e shiti këtu dhe u sëmurën njerëzit. Ne i dim këto. Po prandaj vemi nga vemi dhe shkojmë atje ku na dhemb dhëmbi. Zotëri, është nevojë imediate, emergjente. Jemi jemi në emergjencë, jemi në zgrip të ekzistencës ose jo. Si komb, si shtet, si popull. Ndaj me çdo mjet duhet përmbysur Edi Rama. Me çdo mjet duhet përmbysur ky kuvend dhe kjo qeveri, me çdo mjet, ngreuni u them shqiptarëve, ngreuni more more more, ngrifshi për vendi, ngreuni more se se po na shkel i ligu, ngreuni more se po na vret, po na vret ditë për ditë Edi Rama me me këto pisllëqe që bën. Ngreuni se Edi Rama po shet gjithçka. Na e bëri dhe atë Osmanin, si ai në Turqi atë aktorin, i dha dhe atij tokë. Ç'ne? Ka nxjerr paketën e maleve. Paketa e maleve zotëri e di se ç'është, është tradhti e pastër kombëtare. Është ë, mjeti më më ogurzi për t'i përzënë shqiptarët nga Shqipëria. Se tani që të vijë i huaj ta marr atë kullotën me një euro çfarë të thuash më parë. Dëgjo zotëri, Nuk kam ça të them tepër veçse të them shqiptarëve u dhëntë Zoti mendjen e hajrit të çohen të ngrihen ta përmbysin me të gjitha mjetet. Ore kur them me të gjitha mjetet, them me të gjitha mjetet, nuk bëj shaka. Nuk them vetëm me gur. Avokat do t'ju pyes edhe lidhur me uh, një lajm që u publikua pak ditë më parë, ku një uh, ose dy të rinj kishin mundur që të futeshin në bankën uh, Raiffeisen Bank duke grabitur 200.000 euro nga uh, lekët e shqiptarëve. Janë futur nga personeli i bankës, është nuk është hera e parë që ndodh te Raiffeiseni kjo. Unë shyqyr Zotit kam shpëtuar se s'kam lek në bankë. Po lekët e shqiptarëve në bankë i vjedhin nëpunësit e bankës. Dhe ata të dy që kanë hyrë atje, kanë hyrë me informacion të saktë nga brenda bankës. Me informacion të saktë, se nuk mund të ja shko hyti, pa provoj të vesh provoje, të shofësh, të qas njeri që te dera, do kontrollohesh 100 herë, do survejohesh 1000 herë, ndërsa ata hyjnë si zotni, marrin që duan të marrin edhe kësas në ikin. Pra janë nga brenda, është personeli i bankës që i vjedh shqiptarët. Dhe kjo është një ky është një fenomen që do ndodhë vazhdimisht në Shqipëri, sepse kanë marrë atë viston nga kryeministri shqiptar që të që të varfërohen shqiptarët, të vidhen, të grabiten, siç po na grabit ditë për ditë. Avokat, sa të sigurta janë paratë e shqiptarëve nëpër banka? Dhe mbi të gjitha, le themi në bankat shqiptare. Zero. Zero, zero siguri kanë, po ta them unë. Zero. Dhe mirë i gjën. Mirë i gjën, sepse i çojnë në, në se bëjnë, se bankat s'janë gjë tjetër, veç janë fajdexhinj. Dhe fajdet janë të dënuara me, me fe. Janë të dënuara me fe. Kështu që ato para, ata si kanë të tyre, praktikisht nuk i kanë të tyre, ta dinë shqiptarët. O shqiptar, ju që keni para nëpër banka, se unë s'kam, të, po dhe të kisha nuk i vërja kurrë. Ju parat nuk i keni tuajat, harrojeni këtë, do ta shikoni në një moment të caktuar, parat do kthehen në, në letër higjienike dhe nuk do vlejnë asnjë grosh. Prandaj, merreni parat dhe kthejini në mall. Po më dëgjuat mua, mbushni shtëpitë, me bleni ç'mund të bleni, megjithëse tokat ky ua shet të huajve ty s'të lë si shqiptar të blesh asnjë metër tokë, se të jep letrat e pronësisë që të kesh mundësi ta shesësh, dhe vemi nga vemi, vemi te tradhtia, te te krimi i organizuar që po qeveris Shqipërinë, që quhet Partia Komuniste e Punës Socialiste e Shqipërisë. Ky është krimi i organizuar, kjo është banda hajdutësh. Është diskutuar po. shpesh lidhur me çmimet e apartamenteve në Tiranë dhe në Shqipëri. Ka ndonjë arsye që po themi ose si mund të shpjegohet që 60.000 apartamente janë bosh në Tiranë dhe çmimet kanë shkuar stratosferë në një kohë që edhe shqiptarët po ikin. Pra, apartamente ndërtohen, shqiptarët ikin, çmimet rriten. Ka ndonjë shpjegim kjo? Ka, është shpjegimi shumë i qartë. Dilni rreth e rrotull Tiranës, në Farkë, në Petrel, në rreth e rrotull Tiranës, shikoni që janë bërë vila tipike siç i ka ndërtuar Izraeli në tokat e pushtuara arabe, sidomos në, në Gazë dhe në Palestinë. Dilni, dilni shikojini, janë bosh. Edhe këto apartamente që thoni ju që janë bosh, presin që të vijnë kolonët izraelit t'i popullojnë. Kemi kemi thënë zotëri që në Shqipëri do vinë 2 milionë e gjysmë izraelit, ku do banojnë ata? Janë ato banesa do banojnë. Prandaj i vënë aq të larta ato. Avokat 2 milionë e gjysmë i bi i bi ne të jemi pop, popull minorancë pastaj avokat. Janë po, shumë po, për të ardhur në po Shqipëri. Tani po tani po e merr vesh ti këtë? Tani po e merr vesh. S'ka asnjë s'ka asnjë informacion që një gjë e tillë mund të ndodhë. Ta jap unë informacionin. Ta jap unë informacionin. Merre bën llogarinë. Më the janë 60.000 apartamente që janë bosh. Po. Dhe qiratë janë shumë të larta. E a di pse janë të larta qiratë? Që të mos venë shqiptarët. Mos i marrë shqiptarët me qira. Dhe t'ua japin çifutëve sa të vinë këtu, t'ua japin të, të strehohen direkt. Se ata, ato qira që kanë vënë këtu, për çifutin, ato janë para xhepi. Sepse ata janë miliarderë të tërë që vinë këtu. Kështu që a, objektivi është ky që mos i marrë shqiptarët ato apartamente, po t'i t'ua japin çifutëve dhe të huajve të tjerë nga do që vinë, nga djalli sëmës nga do që vinë. Ta dinë shqiptarët pse janë aq të larta qeratë. Për këtë arsye, që të mos i marrën shqiptarët se s'ka s'kan mundësi t'i marrën me këto me këtë nivel jetese që kanë dhe me këto pagesa që kanë, do të do vinë ata, do t'i marrë, do t'i gjejnë gati. Edhe so, ky Ore, ore, e kuptoni që duhet zhdukur kjo bandë hajdutësh, bandë kriminelësh, bandë gangsterësh nga pushteti apo s'e kuptoni? Ore, është nevojë imediate, u them, o, duhen zhdukur një orë më parë. Ngreuni mo shqiptarë, t'i zhdukim një orë më parë, ngreuni. Ndërkohë edhe në Kosovë duket se situata nuk është ajo që duhet të ishte, pasi uh, ende nuk kemi një marrëveshje për të zgjedhur presidentin e Republikës e më pas krijimin e qeverisë. Pra, a mund apo shkohet të përsëri drejt zgjedhjeve Kosova dhe pse Albin Kurti nuk po lëshon pe? Dëgjo zotëri, Albin Kurti ka shumicën në parlament. Nuk ka shumicën për të zgjedhur presidentin, por shumicën e ka. Dhe s'është Albin Kurti ai që duhet të lëshojë pe. Pe duhet të lëshojnë agjentët e Serbisë, që i ka në opozitë. Se ata e mbajnë e krijojnë këtë situatë, ata e mbajnë kështu. Përfitojnë nga ligji, nga kushtetuta dhe mbajnë këtë situatë të papranueshme në Kosovë, një situatë antikombëtare, një situatë antishqiptare, një situatë që e dëm e dobëson vazhdimisht dhe në mënyrë permanente ë ekonominë e, e Kosovës. Janë ata që e kundërshtojnë opozita e, e Albin Kurtit, është opozitë serbe, pik, e komanduar nga serbi.